ju a pi përmbajnë arbushtimit ashtu si është para parë? Për momentin jemi duke u përmbajt. Si e shihni ju pas arbushtimit, a do të krijojnë kushtet për fillim e negociatave shqiptaro-serbe për zgjidhjen politike të këtij problemi? Nuk e besoj, nuk kam shpresa negociata, për arsye se mirë e dimna se kush janë forcat serbe. Ata e kanë dhënë provimin para popullatës shqiptare në Kosovë.